Ndryshe nga vendimi që mori me grupin, Sali Berisha mblodhi mbështetësit e tij më besnik, kryesin, me të cilët vendosi që të hënën të nxjerrë demokratët në protest. Ajo do të zhvillohet e kryesia e kuvendit paralelisht, ndërsa këshilli mandateve do të mblidhet në mesdit për të vendosur për kërkesën e SPAK për arestimin e mundshëm të tij. Por Berisha thot që protestën e paralajmëruar shumë herë, por që nuk u zhvillua as edhe një herë deri më tani, po e bën për hallet e shqiptarve dhe jo të tjetë me drejtësinë. Absolutisht vetëm për Shqipëri. Do të jetë një protestë thjesht vetëm për të shprehur mbështetje apo do të shkojë me veprime për te i kësaj, Berisha nuk i zbulon detajet. Le të shohim se çfarë do jetë. Ne kemi filluar protestat por zimin e qeverisë nuk fillojnë tani. Por thot se protestat do të vijojnë, e radhës do të jetë e njëjtën, kur do të mbahet dhe seanca e fundit për këtë legjislaturë. Tani ne fillojmë stinën e protestave. Të martën në mbledhjen e grupit, Gazmend Bardhi ka dalë kundër organizimit të një proteste këtë kohë, pasi siç ai është shprehur, kjo do të keq interpretohej. Pritet të shihet nëse të hënën, ai së bashku me deputetët do të jenë në protest apo do të distancohen. Asnjë krisje nuk është.